Stuhia e fuqishme pritet të godasë sot vendin tonë. Mësoni si parashikohet të jetë moti gjatë gjithë ditës, ja zonat ku rreshjet e shiut dhe borës do të jenë me intensitet të lartë. Meteoal parashikon se mbi vendin tonë sot do të vijojë dominimi i një sistemi të fuqishëm rënësirash gjatë gjithë 24 orshit, duke sjellë rreshje shiu në pjesën më të madhe të vendit dhe dëbor në zonën malore. Sasi më të konsiderueshme të rreshjeve do të kenë zona veriore dhe qendrore. Këto kushte atmosferike mbeten deri mëngjesin e së hënës. Temperaturat e ajrit ulen sërish ndjeshëm në mëngjes, por në mesdit, duke luhatur vlera ditore nga minus 1 gradë Celsius në 15 gradë Celsius. Era do të fryë fort në tokë dhe në det, duke arritur shpejtësinë 60 km në orë nga drejtimi jugor, duke krijuar në brigjet e tare dallg 5 ballë. Kosova, dita nis me vranësira, por duke ju afruar mesditës, do të ketë rreshje shiu, por më pak dëbor. Në gjysmën jugore të Kosovës, duke lënë veriun me kthjellime dhe vranësira kalimtare, por pjesa e dytë e ditës shton intensitetin e rreshjeve në të gjithë Republikën e Kosovës, situatë e cila mbetet deri mëngjesin pasardhës. Maqedonia e Veriut, orët e para të ditës do të jenë me kthjellime dhe vranësira të shpeshta në Maqedoninë e Veriut. Por gjatë mesditës dhe pasdites, pritet që vranësirat pësojnë zhvillim duke sjellë shira ku herë pas here rreshje do të jenë edhe në formë rrebeshi. Gjatë natës shfaqen sërish rreshjet e dëborës. Europa, vijon kontinenti evropian në pjesën më të madhe të tij të paraqitet me vranësira të shpeshta, të cilat do të sjellin rreshje në formë rrebeshi të shoqëruar me ministuj ere ku më të konsiderueshme rreshjet priten në veri të Evropës, ndërsa Europa lindore dhe pjesërisht juk perëndimi i kontinentit dominohen nga moti qëndrueshëm.